Pak ditë para fillimit të korrje shirjeve, Ministria e Bujqësisë ka vendosur të kryej pagesat për përfituesin nga kategoria e subvencioneve për grur. Janë mbi 5.071.597 euro që janë shpërndar të 9.128 përfitues. Në fakt, kanë qenë rrëth 11.000 fermer që kanë aplikuar për subvencione në këtë vit. Shkëlzen Dragaj, këshiltar politik nga Ministria e Bujqësisë, ka thënë se këtë vit kjo ministri ka dhënë 150 euro për hektar. Numri total i aplikuese për grur është rreth 19.000 dhe vlerësimi, sikur edhe kontrolla në teren tashmë ka përfunduar, ne po presim se gjatë kësaj jave, është një vendim i ministrisë që këtë vit pagesën ta bëjmë, domethënë para fillimit të korrjeve ushqyera, llogaritë që janë diku rreth 5 milion euro, domethënë që do të shpërndahen në të rreth 10.000 fermer, domethënë që kanë përfituar për subvencione për grur. Hamdi Tafila nga fshati Jashanicë e komunës së Klinës ka deklaruar se është përfitues i këtyre subvencioneve që 3 vjet rresht, por ka edhe fermer të pakënaqur, i tillë është Afrim Mehmetaj. Ai ka thënë se ka aplikuar për këto subvencione, po në mënyrë të padrejtë i është refuzuar kërkesa për përfitim. E gjithë kjo, sipas tij, është bërë me pretendimin që dokumentet e tij nuk janë në rregull. Mirë po Dragaj ka sqaruar se kushdo që nuk i plotëson kriteret dhe nuk e ka dokumentacionin e nevojshëm, nuk ka mundësi që të përfitoj, pasi sipas tij kriteret janë sipas standardeve të Bashkimit Evropian.